Mitrovica, televizioni parship në rajonin e Mitrovicës. Motra dhe vlezër, pamjet që po shikoni në këto momente nuk zbresin nga baladat, as nga kuajt e bardhë të ëndrave dhe as nga prallat. Ato janë reale. Sonte në këtë ditë shënuar kur orëzohet një martesë në Drenicë, një martesë në prekazin legjendar. Martohet nipi i heroit legjendar, nipi i kryetrimit, e pra shqiptari zakone paska, shtati gjuf të detën dasma! E ndëruare Bacari Fatja Shari, kemi ardhur nga gjitha anë të Trojeve Shqiptare, kemi ardhur sante këtu në prekazin eroik, në zemrën e Shqiptaris, të jemi në këtë dasëm të madhe. Adem Jashari, Lajut, Agjaj Moratit, Baba i Lulit, e ndryshoj historinë bashkë me Bacën Shaban e Bacën Hams për 100 vjetë. Aje bëri një diska të pamundur, dhe ne sante në 7 mars, të këti viti, ditën e marte, po e bëjmë dy herë dasëm, dasma e lirisë Kosovës dhe dasma e Murat Jasharit. Ajo është një shot e re që i shtohet Drenicës, një shot e re që i shtohet prekazit dhe trimërisë Kosovare. Eu, sa djali e sa vajzë sante, ja u ka lakmi i qiftit të ri. Sa kush sante? Ajde që ju jeni të pafejuar, ta këndojmë atë këngën. Hej, hej, më ka shku mendja me u fejuve. Por gjithmonë për qiftet e reja ka edhe dhurata, Milaj. Kështu që këshillë organizativ ka menduar të dhuroj, çfarë thoni ju? Një djep! Nduket se sante atë këngën ka shku mendja me u feju, po e këndon Lulzim Jashari. Ja ku e keni lullin s'ken, ky po pret, dhe do t'vi e dhe dasma e ti. Kemi edhe një dhurat nga thambli Shota. Është diçka karakteristike kombëtare. Në sap Drenic janë të i mush, ha? Ajde mushni. E gëzofshi edhe plot e për plot me trima. I pash një në Drenice sa nuk i keni dorzu armet, pa armet po, po qelcat e te, pos nuk i kena dorzu. Tani e di që Bacari Fat nuk dëshiron shumë me fol, po a ka shqiptar që nuk dëshiron ta dëgjoj zënën e ti? Për para jush, vlezër dhe motra, Rifat Jashari. Vlezër dhe motra, mirë se keni orë të gjithë në këtë dy vjetor të ramjës heroike të familjeve Jashari edhe të gjithë dëshmorëve tjerë. Ju përshëndes të gjithëve përzemërsisht. I shodha gjithmonë kështu jemi të bashkuar edhe të dashtur me joni tjetrin. Ju faleminderit. Tani do të dëshiroja që dhëndri rit në i thot dy fjalë edhe ta marrë në vesh nusja saj, nuk ashtë i qetë kështu që shduket gjithmonë. Mërat, pa e cëtu mërat, hajde e dy minuta, hajde. Të dashur, vlezër dhe motra, shqiptarë të ardhën nga gjitha troje shqiptare, ju faleminderit shumë për ardhjen e juaj në këtë përvjetër. Duke pasur parasysh betejën e para dy vitesh, unë edhe nusja ime vendosëm se pikërisht në këtë datë
Edhe 7 mars, që ta dajmë gëzimin me ju, që ta dajmë gëzimin me varresat të cilat ndodhen pranesh, duke pasur parasysh, se ata luftuan dhe ran duke kënduar, dhe neve të shiruajmë sonde që gjithë se bashku, të këndojmë dhe të valzojmë gjithë se bashku. Edhe njerë, faliminderojmë gjithë për zemërsisht për ardhjën e juaj këtu. Ju faliminderit. Lezër, lezër dhe motra, sante praj kemi dy dasma, sante ashtë rilindja kombi ton. A ju kujtohet 7 marsi i para dy viteve? A ju kujtohet 7 marsi para një vitit, kur nëna tona, vlezri ton, babalare ton, nuse tona, iknim nga ordhit serbër në përmaljet e Kosovës, në përbor e në përshi. Por, Adem Jashari, djem dhe vajzat e ushtris shlirimtare të Kosovës, vendosen që ta shporrin armikun serb një herë për gjithmonë nga trojet tona, që ne gjithmonë vetëm të këndojmë dhe të festojmë. Prandaj, egzofshi për jetë e motë lirinë e Kosovës, i bashkë dasmat gjithmonë si Murat Jashari. Faleminderit. Në këto momente çiftin e ri po urojmë me trashëgim, ndërkohë që edhe ju të dashur miq jeni këtu, mund ta uroni me duar trokitjet dhe shuplakat që mund përplasni. Edhe me krisma, edhe me krisma.
Shqipni, mos thuj Marova. Kështu mban titullin kënga vjuese, që do të dëgjoni kënduar nga këngëtari Hysni Klinaku. Bujar, me asamblin shota në krye, ju kjoft për në kull rruga e marë. Me duar trokitje qifti natën e partë të martesës.